shkruan Daniel Server. Me nismën e ndërprer amerikane për bisedime në shtëpinë e bardhë midis Serbisë dhe Kosovës, Bashkimi Evropian mblodhi gjatë javës së kaluar për dialog kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Ata raportohet se biseduan rreth dy gjërave, të zhdukurit dhe çështjet ekonomike. Ishte ky veprim i matur. Bisedimet duhet vazhdonin së shpejti për ta ruajtur momentumin dhe besueshmërinë e Bashkimit Evropian, por asnjëra pal nuk është e gatshme të diskutojë për çështjet e vështira politike, të cilat dialogu synon të zgjidhë. Çështja e të zhdukurve është çështje e rëndësishme si për Beogradin ashtu edhe për Prishtinën, pasi që të dyja qeverit janë nën presion për të treguar se ka rezultate konkrete të bisedimeve me palën e kundërt. Kjo është dashur të bëhet shumë kohë më parë, por nuk e bën më pak të rëndësishme tash. Familjet nga të dyja palët duan identifikimin dhe kthimin e mbetjeve mortore të më të dashurve të tyre. Për përmbylljen e atij procesi lypset bashkëpunimi i ngushtë që mund të arrijë besimin dhe të hapë çështje të mëtejme për veprim të përbashkët. Çështjet ekonomike janë më të komplikuara. Vučić tashmë e ka arritur atë që e synoi: heqjen e tarifave të vëna nga Kosova mbi mallrat serbe, në kundërpërgjigje të fushatës së çnjohjeve. Hoti ka një listë gjatë çështjesh ekonomike të cilat do të diskutohen: kompensimin për dëmet e luftës, suksesionin e pronësisë mbi shpronën jugoslave, borxhin shtetror, pensionet, kursimet në banka, pagat e humbura të punëtorëve të larguar nga puna, dëmet mbi pronën private dhe çështje të tjera. Vučići nuk është i interesuar të diskutojë për këto çështje, padyshim se ai do ta ketë një listë të vetën kur të vi koha. Për ta përmbledhur, Bashkimi Evropian duhet të sigurojë që shtetet e saj anëtare janë më të unifikuara dhe deri në shtator ta ofrojnë liberalizimin për të cilin Kosova i ka përmbushur kushtet, ashtu si edhe të paktën një zotim për njohje diplomatike nga pesë anëtarët e BE-s në përmbyllje të dialogut. Një deklaratë në atë drejtim nga kjo peshë do të duhej të bëhej. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të kthehen në rolin e tyre mbështetës, gjë që nuk do të jetë e mundur, përderisa negociatori amerikan është kritik i zëshëm i Bashkimit Evropian, i interesuar vetëm në gjasat për rizgjedhje të presidentit Trump. Rich Grenell, që ka dështuar bukur në shumë detyra gjatë dy viteve të kaluara, duhet të largohet. Kosovës i duhet një qeveri më gjithëpërfshirëse që e mbështet Hotin dhe mund të zbatojë në parlament atë për të cilën arrihet marrëveshja në Bruksel. Serbisi duhet një vendim për t'i dhënë fund politikës së saj të uljes në dy stole, lindje dhe perëndim, duke i amësyr antarësimit në BE me gatishmërinë për ta paguar çmimin e normalizimit me Kosovën. Këto copza vitale të një zgjidhje politike mungojnë, ashtu ka të ngjarë të jetë gjendja edhe në shtator, atëherë kur vëmendja amerikane do të ri fokusohet në zgjedhjet e 3 nëntorit. Ky nuk është i vetmi problem. Bashkimi Evropian duket ende i pavullnetshëm që ta bëjë gjën e dur rreth liberalizimit të vizave dhe Serbia nuk duket e interesuar të zotohet për raporte të mira fshinjësore, ku do të përfshihej një zotim i qartë për antarësimin e Kosovës në OKB, ashtu edhe shkëmbimi i përfaqësuesve në nivel ambasadorësh. Në mënyrë ironike, Kosova e ka mundësinë më të madhe të përmbushjes së parakushteve. Çfarëdo që të ndodhë në dialog do të ketë nevojë për një shumicë më të madhe nëse presidenti Thaçi dorëhiqet, kështu që mund ta zgjedh zëvendësimin për të. Pra ishte gjë e mirë i fillimi i procesit të dialogut, por mbajtja e hapit do të jetë e zorshme. Ambicjet e Berlinit për përmbylljen e tij para fundit të presidencës gjermane mbi Bashkimin Evropian ka gjasa të hasin në zhgënjim, përderisa dikush të mos vijë me një grumbull parash për zgjidhjen e pretendimeve ekonomike të Hotit dhe apetitit të njëjtë të Vučićit, gjërat ka gjasa të stagnojnë. Rekomandimi im, që 5 muajt e ardhshëm të kalohen për të përgatitur për bisedime serioze më 2021-shin, duke filluar prej 21 janarit. Një mundësi e tillë duhet i fokusoj mendjet në Beograd, që ka më së shumti për të humbur nga një administratë re amerikane e përkushtuar për suverenitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Një gjë e tillë madje edhe mund të shpijë drejt veprimeve nga ana e Beogradit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.